publikuar nga institucionet serbe, mos harrojmë diçka. Ne njohim që është vërtet shtet gjenocidial dhe që ka shpërdorur gjithçka ndam të shtetit dhe institucionit të Kosovës. Mirpo në këtë rast, për mbindjen tem, ajo është trupi Faton Hajrizit. Okej. Okay. Mirpo nuk ka marrë këtë për këtë çështë, ka marrë për diçka tjetër, sepse ti për këtë pikërisht. Po, sepse janë sikur të lidha krejt. Mirpo un kisha disa dorë të kuqija. Do të themi aty, do të themi aty. Do t'ja marrni koment të fundit zotë Elezi dhe më pas do ta lirojm sepse do të flasim për këtë që edhe jeni ftuar zotë Alilaj. Elezi, çka të presim tutje? Në fakt, unë pajtojmë plëtsesh me ndimet se qështja e këthimi trupit të ti do të marrë kohë, se pas informacionave që unë kam siguru nga një mek imi, mundo në fund të javës arshme, apo në fillim... Javën arshme, trupi i Faton Hajrizit, tuani? Mund të vi në fund të javës arshme. Në fund të javës arshme. Dhe, po, në mund të vi, dhe është një qështje që unë kisha dashur të angres, shqetësimin rreth dyshimeve se institucionet e Serbisë sigurisë mund të kesh përdorin telefonin e ti për të ndërlidhur me komunikime, mund të organizojnë shkëmbimet e SMS-ave, bisedave të ndryshme me zyrtarët e institucioneve. Elezi, në një kohë, nuk e kam të konfirmuar, po diku në rjet, nuk e di, tash se kemi parë shumë informacioneve ditëve të fundit, e kam parë që një përshkrim të dikujt atje se ajo është kujdesur ta thej telefonin përpara se të dorëzu, a? Dhe qëka që shtu e ka thonë dikush? Me që thatë autoritetet... Ka ditë të bojë, ato e ditë, ose ka hullë në ikon në i... Levizit mesin, hartografia mesin. Për cëllat janë deklarimet autoriteteve Sërbise, kanë gjetër apo jo? Po, autoriteteve dhe Sërbise, vetë presidenti i Sërbise, ka pavarësish fillimesh se kishin thënë që ka thyrë dhe ka hullë telefonin, dyshimet pak fakt ka deklarat zyrtare se është gjetë telefonin dhe ka thënë se i njëti ka pos komunikime me shërbime të tjera të siguris, me qka dyshoj se pa isi ati e telefonin, pavarësish faktit që mund të fyrë, mund të keshë përdurë. Po, sa kredibile është kjo, zotri Elezi, sepse nuk dinë se do dalin dikur, po, nëse Serbia e posedona telefona dhe mund të mos jetë kredibile, a? Në fakt po, por dhe që thate, në bas të asoj që neve kemi thënë fillem, se ekziston rrezikut, që Serbia të keqë përdor, çdo informacion, detaj, deklarat, të se cilit, në lidhje me pretendimet të tëre se Faton Hajrizi ka shkuar atje për të kryer vepër penale, vepër terrorizmin, falë, dhe është nga shkuar... Por, zotë Renezi, e kam tani një pyetje për këtë, sa është e vështirë të ndërtohet alibia, pikërisht data e ditë pas vdekjes së një personi? Vetëm një informacion t'ja vja, për është informacion pak para, pak qoste më pare mora nga një miki imi që jeton dhe vepron në Gjermani që merat me qështet të cakuara, se Serbia zyrtare ka shkruar një dokument, një shkres në OKB për të biseduar në lidhje me pretendimet të tëre se i njëti është duke kryer vepra që të lidhen me qështet dhe krimeve dhe terrorizmit në këtë rast. Dhe kjo qështje do t'a mbani mend, do të mbani për fjale. Këtë që është e egziston dyshimi se do të ngritët si shqetsem, edhe në këshillën e sigurisë kombeve të bashkuara, në lidhje me pretendimin e Serbisë. Në këshillën e kombeve të bashkuara? Është bën një kërkesë që kjo qështet të diskutohet nga autoritetet e Serbisë, është bën një kërkesë e tillë. Dhe informacionin ka morë para pak qashur nga një met, nga Gjermania, i cili është i njohur dhe ka informacionet nga burimet të duhura në lidhe me qështet e fjallë. Do të shkëputemi... Faleminderit shumë të Elezi për kontributin tuaj në Kosovë të rej. Mirë, do e këthejmë diskutimin ndryshe, kroni me qenë se na dha vretjen edhe avokatin në fjallë, sepse për atë arsye na u dësht t'i prekim disa segmente, por ju keni pasur një koment për Faton Hajrizin? Dë, komente dy të lidhë me të parin. Unë zakonisht asë një herë... A ta lezojmë një nga to? Po lezojmë të të. Muqu prej Kosovës, me shku milion eshtra në Serbi, duhet me kanë fort... I krisën, po, sakt, e kom shkruane. Mos e qua një herua strim, sepse mund të zis një djem të tjerë të ndjekin rrugën e ti. Faton Hajrizi ishte vrasës sërik, hajdut dhe grabetës. Heqbre se më intereson ku shë ka vra, a ju vra në përpjekje për të ikur pas krimeve të një pas njëshme dhe i policis dhe popullit ti. Ky është reagimi juaj, avokat Gazan Alilaj. Fjall për fjall. Dhe i qëndrënjën prapa, fjall për fjall.